As kryetari për Parim Rama, nën kryetarët dhe drejtorët e Prishtinës nuk ishin të pranishëm në mbledhjen e së premtës, madje as vetë partia në pushtet LDK. Konsistoi kjo seancë dështoi në mungesë të korumit anëse në rend të ditës ishin 2.8 të rëndësishme, ajo e buxhetit për vitin 2025 dhe plani zhvillimor komunal. Përfaqësues të partisë opozitare lëvizës vendosje në kryeqytet përmes një reagimi në Facebook kanë thënë se pikrisht ata që e thirrën vetë këtë mbledhje nuk erdhën. Përshëndetje atëherë për të gjithë, të nderuar antarë të kuvendit të kryeqytetit, përfaqësues të shoqërisë civile, nuk po mimi përshëndet drejtora se si janë këtu, as në kryetarët, as kryetari, si dhe për të gjithë ju të pranishëm dhe të dashur qytetarë të kryeqytetit Prishtinës. Sot kemi thirrën mbledhjen e 9 të rregullt të kuvendit të kryeqytetit të Republikës së Kosovës. Thirrja dhe materialet e nevojshme për këtë seancë ju janë siguruar me kohë besoj nga zyra e kuvendit. Para se të fillojmë me shqyrtimin e pikave të rendit të ditës, së pari bëjmë verifikimin antarëve prezent të kuvendit në mënyrë që të sigurojmë të jemi të sigurë se a kemi korum për vazhdimin e kësaj seance apo jo. Prandaj për këtë çështje los shërbimin e kuvendit që të bëjë numrimin e antarëve. Nga shërbimi i kuvendit, më njoftojnë se gjithsej 17 antarë janë prezent, kështu që nuk ka numër të mjaftueshëm për të vazhduar këtë seancë. Ju faleminderit, me kaq edhe mbylli këtë seancë.